Mirë se vini në 10 minuta, sonte flasim me Nuri Bajrami, antar i Komisionit për Luftë kundër Korrupcionit. Mirëseret, zëtë Bajrami. Mirë se u gjeta dhe ju falënderit për ftesë. Takohemi në kohë që sapo ka dalë raporti i Bashkimit Evropian për Maqedoninë e Veriut, nuk ka progres në gjyqësor dhe luftën kundër korrupcionit është ajo që ka goditur më shumë. E prisnit, ju befasoj si vlerësim? Them drejtën, nuk jam shumë i befasuar, duke punuar gjatë këtyre 5 viteve parrishtur në probleme të tilla, veçanërisht në luftën për parandalimin e korrupsionit dhe konfliktit të interesave, por një rekapitulim i prej vitit 2019 deri tani që nënkupton fillimin dhe pak para përfundimit të mandatit ton 5 vjeçar, si rekapitulim, nëse i shikojmë raportet prej vitit 2019, ky është i pesti me radhë që lidhet me mandatin ton si antar të këtij komisioni, dhe për çudi në disa kapituj sa i përket plotësimit të kushteve për integrimin në Bashkimin Evropian, kemi një progres në vitin 2019 dhe 2020, kryesisht në sistemin gjyqësor dhe në të drejtat fundamentale, për të pas stagnim në vitin 2021-2022 dhe për të pas një regres në vitin 2023. Nëse i shikoni të gjithë kapituit me të gjitha fushat, nën fushat, të cilët i përfshin këto kapituj, rrallë ose pak e hiç ka progres, faktikisht kemi stagnim dhe rënje, dhe kur të merret mesatarja e vlerësimeve të progresit, ku ceket si progres i theksuar, progres i caktuar, progres në rënje, nuk ka progres e kështu me radhë, del që për fat të keq në vitin 2023, del që mesatarja është nuk ka progres në luftën kundër korrupsionit, nuk ka progres edhe në shumë fusha të tjera ku duhet të kryen reforma të caktuara, ndërsa në këtë rast unë do të veçoja ajo që gati më është bërë refren dhe ka dalë në plan të parë, sistemi gjyqësor të drejtat fundamentale dhe lufta kundër korrupsionit. Faktikisht, sa i përket sistemit gjyqësor, kemi pikrisht këtë që e thash, ka pas një tentim dhe ka pas një rritje, një vlerësim progresiv, dhe më pastaj kemi vim në situatë ku s'ka progres. Ndërsa, për fajt të kujt? Për fat të keq, shtyllë kryesore për mendimin tim, dhe nga ajo që e kemi parë deri tani duke kaluar me mira lënd, si pas paracitjeve apo të formuara si pas dhe detyre zyrtare, del që ka qenë luft e kot të parandalohen dukurit devijante me ligjerata për integritet. Në fakt, në sistemin... Lodhje e kot nga kush, nga ju? Faktikisht nga çdo kush. Do të thotë nuk është të qëlluar ajo që po bëhet deri më tani, për arsye se reformat e mirëfillta nuk janë duke ndodhur, nuk kanë ndodhur, kodet etike nuk përfilen, shkilen rregullat ligjore, shkilen afatet të cilët janë para kusht për përfundime dhe për epilog të caktuar të lëndeve konkrete, nuk është bërë menaxhimi ashtu siç duhet me resurse njerëzore konform strategjive të përpiluara, dhe tani del se ato institucione janë gjysmake dhe ato pak, kushtimisht të thënë, profesionist dhe njerëz të ndershëm, janë futur në ombrellën e të padrejtëve, të pandershmeve që nuk është në rregull. Për faj të kujt? Prapë një ta pyetje. Faktikisht, e njëta pyetje. Por radhisni shumë problematika, por nuk e mëroni fajtorin. Fajn është problem për arsye se në shtet kemi 1000 sa institucione, por ata që janë kreator dhe që mund të formojnë institucione, dhe mund të faktikisht të strukturojnë kuadrë, qoftë si punësim, qoftë si udhëheqje, dihet kush janë organet, faktikisht ajo buron nga politika. Politika, edhe ata politika të caktuara, të cilat premtohen dhe pretendohen të realizohen, shpesh përfundojnë vetëm me sjelljen e strategjive të caktuara,
strategji të cilat nuk implementohen fare, pasi nuk mjafton të sjellin strategji të tilla, ndërsa unë konkretisht do t'ju them se sa i përket prokurorisë, se shpesh në instancë fundit përmendet gjyqësori apo gjykatat, ndërsa rralli pak i vetë theks prokurorisë, ndërsa prokuroria është parakusht për procesuim të lëndëve të mëtutjeshëm në përgjykata. Keni një strategji të hartuar për plotësimin e vendeve të punës dhe krimin e qendrave hetuese pa të cilat është e pamundur të funksionoj, dhe ajo strategji prej rreth 500 vendeve të punës, që i parash, prej 1237 ose 1300 vende pune, vetëm 500 janë të plotësuara deri tani, afërsisht 500, dhe kalon faktikisht prokuroria në nivel shtetëror me të njëjtin prokuror mbi 6 vite, ndërsa ajo strategji nuk ka ecur, a kur do të dëgjoni publikisht, çdo kush ka në një arsyetim, në fakt, për hir të funksionimit, të menaxhimit të mirë dhe sundimit të së drejtës, askush nuk mund të amnistohet nga ajo që nuk është bërë dhe është pengesë për funksionimin e mëtutjeshëm. Nuk ka vullnet për të bërë, ka dikush interesa që mos bëhen reforma? Faktikisht, në prapavi, po qese me kohë do të ishte punuar në sigurimin e pavarësimit, në vetësis objektive të funksionimit të organeve, në aspekt të zgjedhjes emrimit në detyrë, punësimit në institucione pa ndikim politik, pa nepotizëm, pa kronizëm e klientelizëm, sot do të kishim shumë hapa përpara. Andaj, strukturimet ende janë jo transparente. Fjalët sundimi së drejtës, integritet e kështu me radhë janë bërë e refren, ndërsa në praktik nuk i implementohen fare. Çfarë do të thotë transparencë në përzgjedhjen e një prokurori apo gjykatësi apo punësimit të një personi në këto struktura, faktikisht të sistemit shtetëror, nëse ato punësime, ato gjithsesi ato emrime nuk janë sipas rregullave ligjore dhe nuk janë sipas parimit të objektivitetit dhe transparencës, jo sa përsye faqe për lavdat se jemi transparent, po transparencë në kuptimin e asaj që ta kuptoj çdo qytetar se si, në çfarë forme është bërë procesi dhe të jetë faktikisht proces objektiv i pandikuar politikisht dhe i pangarkuar me dukuri devijante, korruptive, nepotiste e kështu me radhë. Zoti Bajrami, po gjithsesi prap nuk e mroni fajtor. Do të thonë, flisni me të përgjithshëm, ju nga ato që detektoni. Flisni shumë me të përgjithshëm, ata që bëjnë politika, ata që janë përgjegjës. Kush janë ata? A është, ku di unë, një kryeministri që nuk ka bërë sa duhet për të çuar përpara proceset? Ministria e Drejtësisë, Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurial, që ka ndodhur skandale në Këshillin Gjyqësor për shembull. Në rregull, me pyetja juaj është shumë konkrete, por veprimtaria jonë nuk është konkrete, për arsye se ne mbulojmë dukurit, korrupsion, nepotizëm, kronizëm, klientelizëm, shkelje gjyqësor, faktikisht ligjore, mos harmoni ligjesh në mbi të gjithë sektorin publik. Dhe ja konkretisht, punësimet në sektorin publik ende janë nën dirigjim politik. Faktikisht, arrihet dikush të privilegjohet, ndërsa që të mund të arrijë deri te vendi i punës. Keni një mori institucionesh të cilat janë jashtë jurisdikcionit, faktikisht jashtë qarkullimit apo rendit juridik, siç janë 13 shoqëri aksionare të themeluara nga qeveria dhe 2 shoqata tregtare, të cilat janë të mbuluara vetëm me ligjin për shoqëri tregtare që vlen për firmat private dhe për ligjin me ligjin për marrëdhënie pune, ndërsa ligjet materiale ose amt të çojnë te këto akte dhe të aktet e mbrenshme, statute, të cilat shpeshherë janë të vjetruara dhe të paharmonizuara, dhe kjo rregullativ faktikisht i shërben qeverisë që të punsojë cilin don të emroj, cilin don, dhe procedurat jenë krejt formale dhe jo transparente, dhe jo rastisht në këto faktikisht shoqëri aksionare grandioze që kanë profit faktikisht të vetin, të mund të punsohen ashtu si që flitet në opinion fëmijë të funksionarve,
fëmi ose të afërmt, shok e kështu me radhë. Që do thotë antikorrupsioni nuk ka... Antikorrupsioni ka punuar në lëndë, mjaft lëndë, ka bë verifikim antikorruptiv të këtyre ligjeve që ka dopsi dhe këto nuk guxojnë të jenë kështu. Ka sugjeruar vazhdimisht që duhet me ligj të veçantë të rregullohet statusi i çdo shoqërie aksionare, ku do të përshkruhet statusi të punësuarve, dhe për më tepër mënyra e përzgjedhjes udhëhecve në këto institucione, e cilë tani është drejt për drejt përmes pazareve politike dhe cenon rënd faktikisht konkurencën lojale, cenon rënd të drejtën e pjesëmarrjes, të drejtën e barabartë të pjesëmarrjes në punësim, emrim apo në konkurse të tilla. Dhe për më tepër, më e keqja është që atje nuk keni rregullore apo akte nënligjore të bazuara të cilat do të rregullojnë çështjen e rrogave dhe ju mund të ndodhë që në sektorin publik në ndonjë institucion të keni një rrog mesatare që është afër minimales 25.000 denar, supozojmë, dhe për të njëjtin kualifikim në ato shoqëri aksionare ju keni vend pune që e paguhet 60.000 denar. Ne kemi ngritur këtë çështje prej në fillim të fillimit dhe për fat të keq askujt si intereson. Po, faktikisht, në fakt askujt si intereson për gjitha këshilla që ju jepni, për gjitha sugjerimet që jepni. Fakt, prokuria, sa lënd tuaja mund të ketë procesuar prokuria? Problemi është me sa vjen. Kompetencat tona, ashtu siç janë shtruar në këllgjysh për momentin, janë gjysma një farë mënyrë janë vështirë të realizueshme, ndërsa ato që janë të realizueshme përfundojnë me iniciativa për vërtetim përgjegjësie dhe për iniciativa për ngritje të procedurës penale aty ku ne konstatojmë se ka elementet e veprës penale. Nuk do të thotë që të gjithë institucionet, se dhe ne kemi filluar të përsëritemi shpesh, se kemi iniciativa pas kush nuk vepron si pas iniciativave tona. Nuk është me çdo kusht të veprohet edhe nuk do të thotë se ne çdo herë kemi të drejtë, por dopsit që janë detektuar, shkeljet që janë detektuar, në fakt janë bazë shëndosh që çdo kush mund t'i vlerësojë dhe të paktën të kemi përgjigje meritore nëse nuk veprohet, pse nuk veprohet. Në tavolinë kam që duhet të referojmë mbledhjen e nesër me dy raste të tilla, ku në vend që të merret ndonjë të emëruari si udhëheqës i organit kolegial në një institucion shëndetësor, merret faktikisht mas, ose faktikisht t'i shqiptohet mas që në kupton përgjegjësi më të lartë, pasi vjen nga rendi të punësuarve, nga radha e punësuarve, i shqiptohet një mas si ndonjë të punësuar, ja kemi të bëjmë me person të emëruar. Ose në raste tjera ku thuhet se ju nuk keni të drejtë, këshilli drejtues konstaton se gjithçka në rregull. Do të thotë, kjo që ne e kemi konstatuar, në fakt, e lidhim jo vetëm me qeverinë, por qeveria ka më tepër rreth 3000 të zgjedhur dhe të emëruar, ka zëvendës kryeministër për sundimin e së drejtës që duhet të paktën mos sillet si shoqatë jo qeveritare dhe të bëjë analiza të kota, se analizat ne i bëjmë si institucion dhe atë që ne e konstatojmë, u a dërgojmë gati dhe vetëm mjafton të zbatohen. Ndërsa sa i përket prokurorive, kemi pas në tavolinë lëndë për cilat kemi konsultuar përfaqësues të prokurorisë, dhe përfaqësuesi i prokurorisë e ka kualifikuar si vepër penale, për shembull emrimi më shumë herë i një personi të njëjtë pa shpallje publike në detyrën ushtrues detyre drejtor, mbi disa herë faktikisht, në fillim të fillimit kishim me 2-3 herë, ndërsa jam shumë i dëshpëruar se në fund mandatit kam lënë pa resht 12 herë radhas pa shpallje publike, e emron njëjtin person, nuk bën shpallje, dhe nuk ka si mos jetë vepër penale për arsye se dikuj në mënyrë kundërligjore, duke i cenuar drejtën e konkurrencës lojale dhe drejtën e konkurimit në konkurs, i mundson të mira materiale, i mundson rrok funksionari, dhe ajo ishte aprovuar gjatë bisedave me përfaqësues të prokurorisë, ndërsa kur e çojmë iniciativën, iniciativa refuzohet. Keni pa kështu absurdi? Do të thotë prokuroria në këto raste mohon vetveten, dhe si fund gjithë kjo që po ndodh, kjo katrahur, nëse sinqerisht reformimi i administratës publike nuk do të përfundojë vetëm me sjellje një strategjie tani korrik 2023, se strategji kemi sjell krejt, po problemi jo duhet të implementohen. Dhe nëse do të hiqet vija e kuqe në mes politikës dhe asaj që do të kupton bartje profesionale e procesit, duke filluar nga punësimet dhe emrimet në poste udhëheqëse, për politika mos të përzihet manej, atëherë ka gjasë që korrupsioni dhe dukurit devijante
që janë shëndruar tani më në kancer të mos metastazojnë, se jemi shumë afër metastazimit të këtyre dukurive, të cilat po përsëriten edhe në formë shumë të ashpër që 30 vjet me radhë. Ndikimi politikës mbi komisionin tuaj. Jeni në fund mandatit dhe 2 muaj ju kanë mbetur. Në 5 vite sa ka pasur ndikim, e mbaj mend një përplasje para 3 muaj, kur zëvendësministri Grubi tha se nuk beson në kapacitetin e kësaj përbërje aktuale të antikorrupsionit dhe ju i kthyet se komisioni ka kapacitet të luftojë me sulmet e tij të orkestruara. Në fakt, çfarë kapacitete dhe për çfarë sulme të orkestruara keni luftuar? Jo, unë nuk do ta kualifikoja se kemi pas dhe një presion ose diçka për të befasuar. Fitova deklarat që ka dalë nga antikorupcioni? Nuk më bëm përshtypje deklarata, për arsye se ato persona kanë qenë në komision, na kanë përzjedhur neve, edhe kapacitetet tona nuk testohen në atë formë, edhe ajo për mendimin tim, nëse e merë argumentum a contrario të kundër të nasaj që flitet, iniciativat që ne kemi dërgu në qeveri mund të shqyrtohen dhe të shifet sa proaktiv kemi qenë ne. Dhe nga qeveria faktikisht kemi shumë pak feedback ose realizim për ndërmarje masash, gati të thuet hiq, për atë që ne kemi konstatuar si shkelje, pikrisht nga të zgjedhurit dhe të emëruarit të qeveris. Po thoni si u bën presion, por nuk zbaton rekomandimet tuaja. Faktikisht nuk na bën përshtypje, këto janë kualifikime ditore. Ndërsa ajo që reagoj ishte më interesante, reagimi i prokurorisë shtetërore, në nivel shtetëror, bashkë me këshillin e shtetëror të zgjedhjeve, kur ne patëm lënd konkrete, për këtë shpërdorime konkrete të punuara mbi 2 vite radhas, duke mbledhur gjithë ato materiale dhe kishte elemente për shkelje. Dhe për çudi dolën në opinion se faktikisht e ngrim apo e vëm në status quo bashkëpunimin me komisionin. Unë tregoj drejt, më duk shumë qesharake, pasi nuk ka nevojë, bashkëpunimi është i garantuar dhe i domosdoshëm ligjërisht. Nuk atë bashkëpunimi nuk mund ta vesh në qetësi dhe nuk mund ta ndërpresish asnjëherë. Deshe, a edhe nuk ndërprese, vazhdojmë të komunikojmë se në duhen informatat, dhe vëprojmë, edhe ajo rrjedh, pa diskutim. A për çfarë bashkëpunimi e këshim fjale nuk e kam qartë, është çështja e atyre, dhe neve kjo nuk na ka luhat as pak, po për fat të keq, kur e shef raportin e progresit, se s'kemi progres në përgjësi, atëherë edhe ne, duke qenë pjesë e kësaj, pavarësisht se e kemi bërë punën, unë them, ende jemi larg luftës së vërtet, pasi nuk kemi rezultate konkrete. Pyetja e fundit, në gjithë të 5 vite, politikën, në luftën kundër korrupsionit, e kishit partner apo kundërshtar? Politikën, ne varësisht prej momenteve, ne i kontrollojmë sipas lëndëve, kontrollojmë punën e të gjitha institucioneve. Pa bërë do një dallim apo selektim, për arsye se lëndët ne nuk i zgjedhim, faktikisht i formojmë bazë zërit të prekur dhe i formojmë bazë paraqitjeve. Nuk ka ndosë lëndë që të themeloj dikush sipas dëshirës, dhe gjitha lëndët kanë qenë të shpërndara me rotacion. Edhe aty s'ka pas mundësi asnjë antar të zgjidhë lëndë. Aq sa kemi ditë kemi vepruar, kemi qenë të stërngarkuar dhe kemi vendosur bazat që nuk ekzistonin fare të një institucioni. Nisëm me 20 vet, tani janë 50 të punësuar dhe janë në funksion disa faktikisht mjete ndihmëse sa i përket menaxhimit elektronik me regjistrin e të zgjedhurve të emëruar që ne se kemi pasu dashta kemi prej fillimi, dorëzimi i deklaratës për pronë dhe konflikt interesave në formë elektronike që tani është gati veçme, do të thotë kemi vënë bazat të shëndosha dhe ajo që shifet nga raporti i komisionit rreth punës tonë është një verifikim pa hyrë në detaje se sa kemi rezultat ose s'kemi, ne prej fillimi deri më tani kemi qenë të kualifikuar si aktiv dhe proaktiv në punën tonë. Që thot, dikush e vlerëson se ne kemi tentuar të bëjmë më të mirën, por në instancë të fundit, Komisioni për Vandalimin e Korrupsionit është preventiv. Nuk mund t'i merë punët e institucioneve tjera, nëse zvepron inspektorit, bësh punën e inspekcionit, nuk është në regull, apo të revizionit, apo të mbikëqyrjes diku tjetër. Qëllimi është të lëvizen institucionet, të bëjmë punën e tyre, ashtu si që duhet, bëhen punësime me kritere objektive, zgjidhen njerëz sipas merit sistemit dhe kritikojnë parakushte objektive
për t'i çuar proceset përpara. Nuk mundet proceset përpara t'u lësh në dorë njerëzve të partizuar, njerëzve të ndikuar politikisht dhe njerëzve pa kaluar filtrin e meritokracisë për arsye se duhet verifikohesh, po të t'jepet puna ta kryesh. Ndërsa tek ne ende për fatkesh ndodhte kundërta. Gjithçka shkon sipas pazarit politik me përjashtim të punësimet për vitin 2015 ku ka mekanizma kontrolli. Ndërsa sa i përket zgjedhjes dhe emrimeve, ajo është jashtë kontrolli dhe faktikisht kryekput bëhet sipas bazarit politik dhe unë përfund do të thoja çdo herë në debate që i kemi me trupa politik, qofshin të organeve ekzekutive ligjdhënëse e kështu me radhë, ju them gjeni në një ligj bazë juridike dispozit ku mund ju t'i bëni ndryshimet e kuadrove si pas pazarit politik. Ska, në fakt nuk ka, dhe për çdo ditë ndodhë shkelja e ligjeve që është shumë e dëmshme për sundimin e së drejtës. Do t'i Barami, falënderit shumë që erdhët. Ju falënderit edhe juve. Shpesh nderuar, ishim antarin e Komisionit Antikorrupsion, Uri Bajrami. Falënderit për momentin edhe juve.